Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse vuani nga diabeti, ja tre ushimet që duhet të hani për të ullur sheqeri në gjak. Andy Belati është një dietologi një orë në Las Vegas dhe a i ka zbuluar disa super ushimet që ju siguroj një dietë plot me energji për të mbajtur nën kontrolle dhe problemin e shëndetit si që është diabeti i larë. Këto ushqime që mund të rrisi nivelin e energjis janë fasulet, bulguri dhe bajame. Bulguri është një nga ushqimet me përmbajtje më të lartë të fibrave të treqme. Këto loje të fibrave qëndrojnë në stomak për shumë prandaj do të keni energji të qëndrueshme në periullën më të gjatë kohore. Bulguri është një nga ushqimet më të mira që mund të konsumohet një orë për se të shkoni në palestër. Fasulet janë gjithashtu të mira për të shtuar energjin pas kanë edhe ndikime në lëndë ushqyese më të rëndësishme, si që janë proteina dhe fibra. Këto, dy lëndë ushqyese ju mbajnë të ngopër për një periud më të gjatë, ndërkoj që ullin nivelin e sheqerit duke mbajtur atë në nivele të qëndrueshme për organizmi për të mos pasur komplikacione. Bajamen nga anati të sigurojnë në ndyra të shëndechme, fibra dhe proteina, një tërshërë fantastike që ju ndihmon me një djetë të plot energjike. Sekretik të reushqimeve që ndronë në mbajtë në në kontrol të sheqeri në gjak, kështu nuk do të keni nuhat luha tjetër niveleve të sheqeri në gjak, si që janë për shëmbull kur konsumoni në bëlsira, që në filim ju japin energji për vetëm disa ko, energji të shteruan dhe filojnë të ndjeni plogështi dhe doni që të konsumoni për sëri ushqime jo të shëndechme. Diabeti është një gjëndje e pak thueshme shëndetsore me të cilën është vështirë që t'i etosh. Gjëndje shfaqet në pranin e niveleve të larta të glukozës në gjak, në trup, për shkak të mungesës së prodhimit të insulinës. Por a e dini se ka disa mënyra të cilat njeri u mund të menagjoj simptomat që lidhen me gjëndje dhe mbajten në, në kontrol të niveleve të sheqiri. Në këtë video do të ndajmë disa këshilla për menagjimin e diabetit, që mund t'jen të dobishme për ata që kanë të bëjnë me nivele të lartat të sheqerit në gjak. Diabeti mund t'ja për personit vështirësi për të vazhduar me aktivitetet e përdiqme. Diabeti pa shkon edhe me njësër komplikacione shëndecore, të tila si që mund t'jen urinimi i shpesht, etja e tepërt, madje në disa raste dhe problemet të rënda imunitare. Në këtë video do të listoj disa shenja dhe simptoma që mund të tregojnë se diabeti juaj ka dalë jashtë kontrolit dhe duhet të shkoni për një konsult të mjeku juaj për të pasur nga afer në në kontrol gjëndjen tuaj. Disa nga shenjat kryesore të diabetit të cilat nuk duhet të neglizhoni janë e tje e shtuar, humbje e peshës e pashpjegueshme, urinim i shpesht, ndonjër edhe lodhje e madhe, pamje dhe shikimi turbut. Ajo që ju bënd të ndjeni se jeta ju është shkaktruar dhe nuk arin të shioj këtë recet, është se mund të vuan nga diabeti. Gjëndja është pa dyshime pa këthueshme, por mund të menagjojt me disa ndryshime në stilin e jetesës. Duke që nëse shumit se e këtyre simptomeve shfaqen gjatë natës, një nga gjërat më të këqia me të cilat duhet të përbalit një person me diabet, është mungesa e gjumit. Rutina e gjumit për personat me diabet Nëse nivellet e sheqeri në gjak po dalin jash kontrolit dhe po vuani me simptomat më të këqia të lidhur me gjëndjen, dishni këto hapa të thjeshta me njerë për parët se të shkoni në shtrat gjatë natës. Këto rutina jo vetëm që mund t'ju ndihmojnë me menagjimin e nivellit të glukozës, por gjithashtu do të shioj në një gjumë më të mirë gjatë natës. Pini qaj kamomili më mili Një filxan qaj kamomili më mili mund t'ju ndihmoj të flini më mirë dhe të menagjoni nivellin e sheqerit në gjakë. Qaj i kamumile dhe shti pasër me vlera anti-inflamatore dhe anti-oksiduese, që ofrojnë në trupit tua i shumë përfitime më në rritin në aktivitetetve trupore. Hani edhe bajame Nivelli lartë i sheqeri në gjak mund tjetë një problem i madhë, por atëherë duhet të konsumoni të pak të disa bajame gjdo natë për para gjumit. Këto mund tje në një nivelli mirë për të mbajtë në në kontrol problemet e sheqeri në gjak dhe për ta menagjuar atë në rrugën e duhur. Nëse niveli i sheqerit në gjak është i pakontrollueshëm, paraqituni tek një mjek për të parë nga afër gjendjen tuaj shëndetësore dhe për të evituar komplikacionet e ndryshme. Gjithashtu është e rëndësishme të rëndosheni të kujdesshëm ato që zgjidhni të konsumoni, pasi në disa raste ato do të kthehen në një problem mjaft të vështirë për mbrojtjen e organizmit. Një nga mënyrat më të domosdoshme për të mbajtur nën në kontroll nivelin në e sheqerit në gjak është përzgjedhja e një regjimi të shëndetshëm ushqimor të cilën e këshillojnë edhe ekspertët më në zëtë të momentit. Këj fundit është i dobishëm për të parandaluar progresin e diabetit të tipi 2 dhe efekte vanësore të ushimeve të përpunuara dhe të ëmbla. Në këtë video dhe të mësoni më shumë disa mënyra ideale që u vinë në ndihme kundër niveleve të larta të sheqerit në gjatë. Ushimet e përpunuara Shumica sa për e këtyre ushqimeve përmbajnë në karboidrate dhe sheqer në shtes të cilat ari në të rrisin nivelin e sheqeri në gjatë. Iq një dorë prej bukës së bardë, ëmbëlsirave të pasticërive dhe drithrave të mëlsuara dhe zjet bukën me drithrat të plota, perime dhe fruta. Pijet dhe ushqimet e ëmbëlsuara Këshilove t'iq një dorë nga pje dhe lëngjët e blera në market. Frutat e plota, arrorët, kosi natural dhe frutat e pyllit ka rota ndihmojnë në balancimin e seqere në gjak. Ato që lirojnë seqere natural në gjak në mënyrë shumë shumët nga dalë. Mos arroni se edhe lëngjët e frutave të shtryllura vetë konsiderohen si një pje me seqerë, prandaj duhet i konsumoni ato gjithmon me kujdes. Konsumoni më shumë perime dhe proteina. Barishtet, salatat dhe perimet duhet të përfshien së paku në gjysëm ushqimin të uajditorë. Fibrat që ato përmbajnë ju mbajnë të ngopë për më shumë gjatë dhe ku në nivelin e sheqerin në gjatë. Për më tepër ato përmbajnë në pak kalori. Proteina nga nga tjetër nga daleson qlirimin e karboidrateve dhe sheqerin në gjatë. Proteina në gjenit e mishi pa dhjam, pesh, ku veza, produkte dhe bulmetit, arorët dhe fara. Tregoni të kujdeshëm me etiketat. Nëse blini ushimet të paketuara, kontroloni etiketën në mënyrë që të zbuloni sasin e sheqerit të fshehur në to. Të dhëna tregoj nëse në to mund të gjeni edhe ushimet të shtuara me sheqer të lartë, prandaj duhet të tregojni të kujdeshme qështjen të uajshën dhe cure. Sheqerat nëskojnë me termat të ndryshëm si glukoz dhe e mblësues shurrupe dhe tjera. Nëse një produkt përmban më shumë se 5% sheqeri për çdo gram, sasia është shumë e lartë dhe nuk duhet ta të konsumoni. Tregoni të kujdesshëm me alkoolin. Alkoli mund të shkaktojë luajtje të forta të niveleve të sheqerit në gjak. Pirja afatgjatë e ti nëzit shtimi në peshë dhe rezistencën në insulinës. Të dyja së bashku rrisin shanset për shfaqin e diabetit. Për më tepër kryeni aktivitet fizik dhe flini gjumë jaftueshëm. Të dyja janë në thelbësore për përmbajtje në niveleve të sheqeri në gjak dhe mbajtje në tyre në dozat e duhura. Tregoni të, të kujdeshëm gjithmonë ma të që konsumoni, në se keni nivele të lartë të sheqeri në gjak. Të gjesh kombinimin e duhur ushqimor me qëllim që të mbasht e kulibruar nivelin e sheqeri në gjak, mund tjetë shumë e vështirë në ditët e sotme edhe për shkak të ndryshimeve të një pas njëshme që pësojnë djeta tona ushqimore. Prandaj çdo frut ose perime që konsumoni duhet të jetë e duhur. Në këtë video listoj disa ushqime të cilat ndihmojnë të ndiheni më të dobët, të mbani nivelin e kontrollit të sheqerit në gjak dhe të rrisni imunitetin tuaj. Peshku. Peshku është nga produktet më të shëndetshme. Salmoni, sardelet, aqugjet janë burime të mira të yndyrës omega 3 dhe acideve DHA dhe EPA, që ndihmojnë në punën e zemrës. Për të gjithë personat që vuajnë nga diabeti, duhet të konsumojnë ato të cilat janë të predispozuar që të preken edhe nga problemet në zemër. Këto acide do të mbrojnë organizmin, do të reduktojnë inflamacionin dhe do të përmirësojnë qarkullimin e gjatë. Ushimet jeshile gjithashtu një janë mjaftë të rëndësishme në këtë aspekt. Perime se si, si pina që lëm salatat janë në plot me vlera dhe me pak kalori, të cilat do ju ndihmojnë në nëmbajtë në në kontrol të niveleve të sheqeri në gjakë dhe kontrolimin e ti brenda niveleve optimale. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mos zëvëndësojnë këshillan nga mjeku juaj, oso u fruhesi i kujdesit shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjithë masat para prake, nërveprimet, ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i gjonit këtë video, do juftoj ati bunit like dhe ta shpërdanit atë në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqët e tu.